Një nga problemet e policisë së kryet qytetit është qarkullimi i automjeteve. Edhe pse është rrahur mjaft nga shtypi diskutuar nga specialistët e policisë, qarkullimi në rrugët e Tiranës mbetet akoma i pazgjithshëm. Në përkryqëzimet e Tiranës është mos e domosdoshme prezenca e policëve të rrugores, ndryshe qarkullimi aty bllokohet i tëri. Policët e qarkullimit duhet të lëvizin me duar e këmbë për të vënë një farë rregulli, edhe pse në pothuajse të gjitha kryqëzimet ka semafor. Vitërsia e tyre bën që në shumicën e kohës semaforët të mos punojnë. Këtu jemi në kryqëzimin e 21 dhjetorit. Mungesa e dritave, por dhe defektet e shpeshta i shndrojnë semaforët aty të papërdorueshëm. Ndaj për të normalizuar qarkullimin ose duke u munduar ta bëjnë këtë, po lodhen tre policë të rrugores. Bulevardi Dëshmorë të Kombit është rruga më e rrahur dhe më pak e dëmtuar në kryeqytet. Por, si rrugë të jetë e përdoshme, ka dhe problemet e veta. Shoferët ecin me shpejtësi të jetë të zakonshmes, parkojnë aty ku duan. Shefi policisë rrugore për kryeqytetin, Luan Shehaj, mundohet të lajmërojë vartësit e tij për shkeljet e ndryshme. Pantera 11. Ku ndodheshti? Kalo për para datit, kjeca mjetet qëndruar mbi trotuar. Të gjitha të ndëshkohen. Të gjithë mjetet që qëndrojnë kundra vajtjes të ndëshkohen. Pantera 13. Pantera 13. Kalo aty të ambasada e Vatikanit, kjeca mjetet qëndruar në trotuar. Por një nga problemet e rrugëve tona është dhe mungesa e tabelave treguese. Shehaj thotë se kanë ngritur këtë problem tek pushteti lokal, por deri tani asgjë s'është bërë. Me thënë drejtën për vitin 1998, ky bashkëpunim, jo se nuk është bërë, por nuk ka dhënë frutet e duhura, pasi investimet që kërkon rruga për të pajisur me elementet e mësipërm, nuk është bërë. Nuk janë vendosur tabelat, semaforët kryesisht mirë mbahen nga policia. Lampat e tyre i vestojnë në afarist me fjalë privat për ti mirë mbajtur. Me gjitha të ka një fond prej 200 milion lekësh, por kërkohet që ky fond të lëvërohet sa më shpejt. Gropat në mes të rrugës janë shkaktare mjaft aksidenteve. Për sëri rruga Alidemi mund të përmëndet si të merri shoferve, por dhe i policisë rrugore. Gjëndja rrugve në Tiran me përjashtymet të vogla hap mjaft e lashe për rrugorët. Gjendja e rrugëve, me thënë drejtën, lë për dëshëruar. Janë disa akse kryesore, siç është rruga e Durrësit në Laprak, te Zogu i Zi, ke 21 dhjetori, Alidemi, Unaza, lë shumë për dëshëruar. Me pak investime, ajo mund të riparohet. Përsëri një semafor i prishur dhe pikërisht në kryqëzimin e rrugës së Elbasanit. Shef Luani mundohet që her pas here të takojë vartësit e tij dhe t'i instruktojë ata. Dhe merën me këto mjetë që qëndron mbi trotuar. Të lejohet parkimi mjetëve vetëm në kramën e djatë rrugës. Jo në kramën e majës, që bëjnë disa. Në pas. Si pas krye rrugorit të Tiranës, si në mënyrë e re për edukimin e shoferve, për respektimin e regullave, duhet e përdoret forcimi vënjës së gjobave. Në qo se do të vilet gjoba dhe polici do të fitoj 10% dhe këto gjoba do të venë në ndim të bashkisë, dhe do të riparohen dhe rrugët, do të mirëmbahen ato, do të pajiset rruga me tabela dhe me shenja rrugore. Fillimi i javës është gjithmonë me probleme dhe rrëmuj për qarkullimin në rrugor. Këtu jemi tek stacioni i trenit. Vargu i gjatë i makinave duket pothuajse i palëvizshëm. Për disa momente dhe makina e policisë me sirena ndezur, ku ndodhemi dhe ne, mbetet në vend. Pastaj shef Luani pas disa manovrimeve arrin të futet në rreshtin e makinave. Por dhe këtu ka problem. Pantera 14. Kaloni të stacionit trenit e keni të bllokuar komplet Unazën. Pantera 14. Pantera 17, ku ke Zogu Zi? Në karavanin e gjatë të mjeteve që presin, si më të lodhur i duken kuaj të kësaj karrocet, të cilët përveç ngarkesës së rënd, duhet të durojnë derisa të zhbllokohet rruga. Edhe pse qarkullimi i karrocave apo mjeteve të tjera me kafsh nuk lejohet në rrugët e qytetit, përsëri ky rregull shkelet me dyja këmbët. Zogu i Zi mbetet si një nga mallkimet e drejtuesve të automjeteve. Për të kaluar këtë pjesë rruge ndonjëherë duhen dhe orë.
Janë autovetuar autobus, kamion, që hynë dhe dalin çdo ditë në Tiranë, dhe të gjithë kalojnë nga Zogu i Zi. Por si shkak i vështirësive të qarkullimit të Zogu i Zi është dhe mbetet mos funksionimi normal i unazës së re. Është kjo rrugë gjore e cila lidhet direkt me rrugën për në Durrës. Kalimi në këtë rrugë i makinave dhe sidomos i kamionove do ta lehtësonte dukshëm lëvizjen në hyrje të Tiranës. Por ja që kjo rrugë mbetet akoma si rrugë fshati, pa asfalt, plot lutës dhe baltë. Edhe pse ajo është objekt premtimesh në çdo fushat, asnjë metër asfalt nuk është hedhur mbi të. Në këtë pjesë periferike të Tiranës, ku dhe një dhomë e hapur mund të quhet mini market, ku urave të sapo ushtruara kanë filluar të dalin hekurat, edhe rruga duhet të jetë kjo që është. Më shumë si një liçenë sesa një rrugë, unaza e re akoma nuk po funksionon, edhe pse ka gëlltitur disa qindra miliona fonde. Në këto kushte qarkullimi i Tiranës, edhe me përkushtimin e plotë të policisë rrugore, duket se do të vazhdojë në këtë gjendje edhe për shumë kohë.